Përshëndetje, miq të dashur. Mirë se vini te Dan Gedhi në analizë. Shkojmë në radhës, prap Edi Rama. Sepse e pash një video, miq, që unë s'e pata dëgju asnjëherë. Edhe nuk pe kuptoj çka po thot TQR. Inshallah nuk është që që po menojnë, për besë, nuk pe di. Shkojmë, miq, të dëgjojmë, ju lutem. Po çfarë vota unë mor? Çfarë rob? Na bashkon nevoja për të thirrur në kor Edi Rama TQR, por Që kjo TQR nuk pe di çka është. Veç mos koftë qajo që i tha më herët që shohin në telefon. Mos, veç të koftë qajo fjalin, germa të shkurta. Populli është diçka tjetër. Faleminderit. Po malla, ty ta them. Po çfarë vota unë mor? Çfarë rob, mor maskara? Çfarë vota? Po pse më shan, mor burrë, çfarë të bëra unë që të më shash? Mor zagar. Çka po të kërkoj të bëni një vend? Çfarë vota unë, çfarë vota unë mor qen? Çfarë vota? Që nga teatri, që nga teatri. Mor rrugaç. Unë rrugaç. Po çfarë? Miq të dashur, kur e njeva këtë video, me të vërtet u befasova, se kisha ndëgju njëherë. Po kush di me ma spjegue qita TQR, veç thuj është qajo fjala se ma spjegoni kush e din, kush e din, shna shkofshëm, se e zbulej vetë, amo është me të vërtet të merë një kryeministër me sha kështu, respekt. Miq, Zoti rujt, mirupafshim të radhës.